të thënë, e? O s'qa zën? Ej, O si ma heq trunin s'kja konga, e? Ta heq trunin, O s'kja, a shejta u lanë fusha si bjellodrës, e, e? A di që bune i notë në talava me s'kët kongër? Shkova në talava bashkë me plakun, e? Por, me babën? Me babën tatë, më? Por, filloj s'kja kongë marun lekt hudha babën, e, për kish lasin. Ar, Po tani, ku është baba tani? e ka mendin i shtull s'ke shpeja, s'gjë me. S'qa të thënë, Po ku jemi, ku jemi? E, o se zënë, s'qa të bo, e? Po, i, po ç'a ku bëj? e, a je për thyrje? Qa thua, më? Hajde, shkëm në thyrje me mu Jo, Milano. më vllazës, merr me ato punë. Hajde, futna në për shpeja, në për hekra, e? Jo, nuk bën- Del mirë, le që s'ke çdo ti, ti ke kapten e madhe, s'ta zënë hekra, dhe, s'ke, s'ke Jo, se jo, do, e? nuk e kam Po unë, se nuk sa, a do në qantë me ta fal? Nuk dua, jo. Pa kish lasit kam ta fal, s'ta marr mrapsh mua, e? Nuk e dua, më. Kam Po çantë. lashë është origjinale. Po pse më vetëm ju keni gjëra origjinale dhe unë origjinale kam çantën. Ke zënë origjinale te, a? Po. O sa zënë. Po, Ti mund- Salsano, po them. Po pra ti mund ta kesh çantën origjinale. Po në lasion ti kena mush me euro ti 2000 lek ma mrena më ta, e. Se të thënë, e. Oh, avas, avas jo. O, Nga dalë tash u solidarizua direkt. Kush tha ti që kam 2000 lekë në çantë, ma? ma unë ta hapa ta kontrollova, e, se të thënë. Po marr pati, pati. Pa, Po pa. sa zënë, e. E, ashtu, e. Heqja të prezervativa për çantës se kam të gjatë në Sa du, ma? lone, e. Ika, E, kur e di po- sa çantë ke hapur. E, Dane në ndrojtë tone, më ne. vetëm. Pa marrë robi lidh se floksh në çantër, e. Qaj do, e, o sa Po zënë. e kështë di sa çantë ke hapur, po lëre mua tani. Se më ka pjell belaja me nanën, e. Pse çka ka nona? Sa erdha për Spanjë me Lamborghini më lashë, Ha? po e, se të ka bërë shpejt më tha nona, tha, shko meri shik farë kosi ke komsheja. Se të thani thash, re, pas jena quna legena na me la nanën pa farë kosi, re. Po shumë mirë, pra shkove, more, ë? Kova ke komsheja që kam heq me ja qu nënë farë në kosit, re. Oh, Qa ke heq, i kavanoz i vogël, pas ke Ke heq. kavanoze, mora gjithë frigoriferin ja qova, na e thashë. Më rësheje vetën. Frigoriferin e komshies, ma? Po. Po pse? Po që jam unë, qenë legene, ta merë të lashi mune për gojë, thote, ka shku s'kifteri të kërku farë kosi ke komshia, ha? Se jam unë, qenë Po si më legene. çove frigoriferin, më? Po, e, o se zënë. O, Salsano, po. Po, po, desha më shku për Milano, për kish lashit, kum tha nona, do veje në o s'kifter, tha. Se do i thash, është hap java modës Milano, tha, do vej në nona. Po shumë mirë, se Po, e me, e me po. nonë me vete, e mban ke shtëpia ajo të ndihmon të landës O, se zënë, në lasion të rrim, po, pra, po, në lasion të rrim 3, 4 veta, 5 veta mi shprejë, e, qunat e thërje, se ku me e qu nanën, re. Se s'ke shtëpi ti, më? Po, në i herë fleje në aty ku hyme vjetë qatë natën e hik nesmën, po. Po ku e zove nonën? E, ku me qu nanën, e, se të afër shpejs teme, është i vile modhe, si e kanë një daj italian, re. E ne kishin hik me pushime që ata, e ne i ta fut nanën që E çova atje, mo? Po, e, ka sa qenë të mëdhej që ajo vila, re. Mi që s'ka hënë qenë, po. Jam njofin, kam hyja 4-5 herë, se të e një... Njofin qenë. Ku? E, o se Po thënë, qa tha nona? I ta shu nënë, filloj të qa nënë me pëjtnotja, re! Tha, o s'kiftar, tha, sa je lot, tha, me arrit që kësaj dite, tha. Mos e pëjtë noni, thash, mos e pëjtë noni, thash. Pëlqeu shtëpia? Po, shpësiu shpëja, thash, rrish nu, thash, rri rahat si më shpajtane se shpëja jonë, thash, është, e. E ne heka unë, e, heka me dalë ka puna me sjunat, re. se- Edhe nonën ke shtëpia? Po, se kanë punu sjunat shtashë, e. E ne lash nonën ke shpëja kur ka ora 12 më bo në telefon, e. Tha, o shkiftar, tha, merr një dy lëngje frutash e në llokume për qerasje. E thash, pse, pse, s'kan ardhë njerëz për vizitë, tha, që të thani, tha, re? Një sekond! Po. Një minutë! Ku s'kishe ardhë për vizitë, më? I sot i shpejs me nusën, re, për kish lasje, tha. Po si e bëj nona? Se me thënë, nana ishte ulë se aty i përzova për pënxjerrje, ër? Nana ishte ulë, ata i thoshin, tu cosa vuoi qua, chi sei? E nana i thote, rrini ulë se do vëje skifteri, do vëje, re. Ka i javë nona, ka i javë nona me italian të rri, hapi, bë me hon italianëve, u knash në italian, u knash nona, më ka, e. Po si do bësh tani ti? Tash do shkoj të hyj të vjedh nonën, sonë më darkë, re. Se të dha. Ik mo s'kifter, ik mo, ik mo, ik mo s'kifter.